gjithë e dimë rënsinë me Prishtinën dhe na nevojitet një përkraje madhe nga tërësitë. Dhe këtë gjithë që në lodhjen me Prishtinën të vinë sa më shumë në stadion e Vizalushta. Nuk e ka nevojë për përkrajen e tifozëve, kështu që jeftojmë që të vinë sa më në numër më të madhë. Në nevojë për përkrajen e juve, dhe të jenë dhe dhe përkrajen e tërësitë o Vizalushta. Trepqa dhe tërësitë aja një, të gjithë e dimë rënsinë ndeshjes me Prishtinën. Prandaj, e janë të gjithë në numër sa më të madhë që ta përkrajnë. Trepqa ka nevojë për ju, prandaj, e dimë që Mitrovica kur nuk na ka zhvilluar. Forca Trepqa ti e kam pritur.